Gëzon fakti që edhe një Napal dhe tjetra pal bajnë mërzije në madhe se qëfar dhëtë bëjmë ne lërë për dërshë, se qëfar formati kemi. Kemi grupë qytetar apo parti politike, jemi i majt apo djatë, jemi të rëndumë ka veri apo ka jugë apo ka lindja. Po mirë, së mujmë jam bosh me indjen kërkuj për asë një natyrë. Unë e thras shqiptartë, me që një pjesë këtu në kovend është më shqiptarë se këtë tjertë. Në tri këto, ne të votojnë një shqiptarë për kryetarë kovendi. Ju falënderit.